Mirëmbrëma shikues të emisionit Këshia Show, mirëseardhët në emisionin tuaj dhe tunin Këshia Show. Faleminderit mediave shqiptare, por edhe mediave kombëtare gjithandej në Kosovë dhe Shqipëri që gjithmonë tek ta bëmi lajm dhe vazhdojmë me kopju emisionet tona. Ju bëjmë dije që vazhdoni me na kopju çdo javë se do të kemi tema interesante. Do të gjitje për media tjera. I falenderojmë edhe sponsorët tonë ata që mësuan realizimin e këtij emisioni dhe na sjellin çdo javë. Kjo është pia jon Sinalko që bëhet në vrell të Istogut tek miku im Gani Dresha. Do të gjitje për këtë prodhim vendor. Është kompania Boss Product që mirret me përpunimin e mishit, mish të tymosë dhe të gjitha llojet e mishit i gjeni tek Boss Product. Faleminderit shumë Boss Productit, do të gjitje sigurisht ta përdor. Është Orgesi Metal që bën dyer të jashtme, dyer për oborrin tuaj dhe glindira të ndryshëm i gjeni tek Orgesi Metal në Lipjan. Faleminderit shumë edhe kësaj. Është Fatoni Ceramik që gjendet në Dardanitë të Ferizajt, pronori Fatoni Smoli, sjell ceramika të ndryshme dhe ceramikat më të mira për banjet tuaj i gjeni te Fatoni Ceramik. Faleminderit shumë edhe kësaj sigurisht. Është Lulishtja Buna, lulet më të bukura i gjeni tek Lulishtja Buna në Lipjan. Faleminderit shumë kësaj. Si dhe është Villa Orient, villat më të mira i gjeni tek Villa Orient në Kaçanek me të gjitha mundësit, me jacuzzi, me gjitha shkoni tek Villa Orient. Faleminderit shumë. Sonte e përsëri do të flasmi për fejen. Do të flasmi për një tarikat të fejes, për tarikatet tona, për udhët mistike. Për me diskutu lidhën për këtë temë, kam tëftuar disa musafir. Së pari kam fillu nga bashkësia tarikateve të Kosovës, por fatkesisht ata nuk kam pranu ftesën e emisionit, për arsye të ndryshme dhe njëra ndër arsyet kryesore është sepse ata nuk kanë nevojë për media dhe janë të ndarë nga bashkia islame. Por me diskutu lidhje mbi këtë temë sonte un konftuar veçavec që jam mundu dhe i kam gjetë ndëshëlirët më të mirë që ekzistojnë prej tarikateve dhe i konftuar një nga një. Me neve sonte është shehu i parë që vjen, është she Dugaxhin shehu e ftoi me dorëtogitë të mos. Faleminderit shumë që erdhe. Respekt me Roma. Me Roma më si dorëtogitë për E thash mirë, thash ata s'kam pranu, unë i kom gjithë që i atë matë mirë, veç a veç. A e thash mirë? Allah i ndroft. Falim dhe shumë që i erdhe. Mi së gjithën, falim dhe të juve për ftesën, dhe që në këllon hapsin, që dhe na më shprej. Falim dhe, për dy që Dugaxhin Shehu, apo Sheh Dugaxhin Shehu, është nga tarikoti Halveti. Halveti. Sepse ju i keni dëmët loj tarikote, apo? Spore për filloj duke falim dhe Allahun, e madhëruar. Ja Allah, vetëm ty të falenderojmë dhe vetëm për te e falje dhe ndim kërkojmë. Paqja, mirësi dhe bekimet o Allah, qofshin mbi të dërguarin tonë, Muhammed Mustafan, mbi familjen e ti të pasër dhe të ndershme, mbi shokët e ti të ndershme dhe besnik, dhe mbi gjitha ta që pasojnë dhe ndjekin këtë rrugë dhe në ditën e gjykimit. Paqja, qofshin dhe mbi ju, dhe mbi gjitha ta persona Amen. Që sonte kanë mundësi me në ndjek me emisionin tuaj. Kanë me në ndjek shumë, ish Allah, s'na rrugë mësyshi. Allah, ndëroftë. A na ka mësyshi se kem shikuar shumë? Nuk besoj. Jo, edhe me që jeti këtu. Jeti mirë, Allahu më përpara. Thashë edhe më herët u kopa tek bashkia e tarikateve, me që ju jeni i takoni fesë islame dhe jeni, domethënë tarikat i fesë islame apo degë e fesë islame, atëherë pse ju dashka juve një bashki e tarikateve? Pse nuk jeni në kodër të bashkisë islame, me që është një fe, nuk është fe e ndryshme, a? Unë përkas tarikatit Halveti. Edhe sonë të i marrë me full në mëntimin personal. Unë nuk marrë pjesë në barsin e tarikateve. Pse? Sepse e konsideroj vetën në kuadër të barsis islame. Në më thonë bikut. Nemi e në barsi islame të Kosovës. Në më thonë një ti e konsideron vetën taman musliman sikur na synit. Sepse shpesh ju ju thunë që jeni shia, në më thonë që jeni vini nga rruga e libetit dhe nuk e pasoni rrugën e drejtë profetit Muhammedit Alisea. Fjallë të ndryshme, po kushtit i kena të njëta. Kushtit dinit islam thot shahadetin, thot dëshmin që Allahu është një, nuk ka zot tjetër përveç ti. Muhamedi është i dërgumi Allahut, Allahu që t'i knaqim me to. Atër kusht tjetër kemi namazin. Bani namaz edhe jo? Obligim. O, dra të gjitje. Unë se kom di që bani namaz. Jo, është obligim, kusht kemi islamin. Për derisa deklaruar me shahadet me namaz, po janë kushte. E për shahadetin që keni, e keni njëtë, sikur këta se thujnë që e kanë pak ma gjatë? Une e flasë në gjuhën Shqipe, dëshmoj dhe deklaroj që Allahu është një, dëshmoj dhe deklaroj që Muhamedi, Allahu që t'i knaqen me të, është profet dhe i dërgumi ti.
Kjo është adit ju. Bravo. Do më thosë për dyshej kabineve. Te këtu jemë regull. Po pse realisht, o gjëllo, shpesher, kur flasmi për shelirë, o gjëllo, shpesher, thujnë që na nuk jemi sikur ata, sepse ata vetën e zonësët, sikur të shenjtë. Do më thonë, e zonë si shejtur, e zonë bi publin, a i ke po, thujnë, shkuj një puthin durën shijut, shiju është përmbi pengamer, nështë anë ere, bojnë edhe shijun, përmbi zëtë. E së të i këpër dhe. A është e vërtit? Me këtë rras, i këra thonë me kërku falje, i stikfar për këto fjallë, se na jemi si këtë njës tjerë, mundë me pas në i dalim bindje, sepse vetë fjallat tarikat, e ka, dhe më thoni, që është një udhë, një rrugë, një shkollë, sufiste. Po e ndajnë njëtin kuptim me shëriatin, është një shteg i ngjeshur, po që ne synojmë arrit të e vërteta, hakikati. Hakikati. E vërteta është e pa fund. Po mirë, fjala shep, për dhe keme thomë në gjuhën arabe, i plakur, apo i moshuar. Tash, kur të bisedesh me musliman suni, me muaj, për shambull që jam musliman suni, thojnë që me siguri je edhe ti musliman suni, apo? E përëm dhe ajo Allahon, po. Po, dhe ma nuk je shia, që shpi qëzë. Thojnë që fjala shep, dhe ma thomë i plakur, i plakur kemi i plakur nga musha, i plakur nga dia dhe i plakur nga porët. Ju në këtë rast, kur folni fjallin shep, çka e nënkuptoni? E nënkuptoni vetëm se i plakur nga porët, i plakur nga dia apo i plakur nga musha? Në tarikatet sufiste apo në shkollat sufiste, është termi që përdoret mërshid. Mërshid. Udhëheci shpirtënor. Termet sheh është titull që mund të pas kuptimin e një personi, një njeriu të dishëm, është edhe i moshuar, që nuk ka të bëjë kur gjë të keqe. Sheh, më thonë një njeri i ditur. Po, i lemtar. Po. Po kur jemi realisht te këto tarikotët, shumë prej tarikoteve kishin pak hierarkinë sikur me qenë monarki. Monarki kur flasë kam kuptimin që sikur mbretrit, vdes babaja, le djalit e kështu. Po çka nëse djali për shembull nuk është i hojrit? Pindraki, pindrug. A duhet patjetër me alon? Në tarikotet sufiste, përzgjedhja e shejit apo mirshidit bëhet në dy varianta. Është Erbabi edhe Evladi. Ka ona Erbabi, ka mundësi që sheji e len pos dikon tjetër, jo të familjes. Nga ona Evladi, do më kuptonë fjallën Evlad, pasar si sheji, djali sheji, e të rëshigon postin, po duhet në pas një prapërgatitje, një huri rrëthpes, me pas përkrajen e poplit, gjymatit, për mjarit atë gratë. Kër flasmi për tarikotë të tjera, në ashtë a jesmi bërgjë, se thash edhe në prezentim të porë, nështë a jesmi bërsh tarikotev tjera dhe une me lejën e Zotit i kom gjithë edhe tarikotev tjera, sepse je mundu dhe vetë bashkë me stafin tem, se thash edhe mare që bashkësia tarikotev të Kosovës nuk kanë ndimu, krye me Lulzim Shehun, dhe unë jam obligu dhe jam detyru me gjithë vetë. E sonë të i kom ftu matë mirët, për mendimin tim, më lejëm i ftu dhe të tarikotev tjera, kom ftu nga tarikoti Kadiri, që she Bedri Osmanulla, e ftu me Dr. Gjitje. Dhe e konftu agendin për Evropë të 12 tarikoteve që është shek kujtim pupa jemi prismi me dorë të vitit të qështë. Përndirë që jelën në. E tash për mdu këtë jem pak më të mana. Nuk jem bërshdin ndaj tarikoteve tjera. Po e fillojmë nga shek Bedri Osmanullaj se është edhe pak ma shek, ma në mush. Ishim të diskutu lidhe mbi tarikatet e juve se si imbetet dhe me thonë djallit apo si imbetet dhe me thonë hierarkia si është e jo. Qka nëse për shemë djallit kështë i thonë shetë duga gjinit nuk është i orit, a është pa tjetër mi alon shetë. Sa drej falimderit për ftesën, je i mrekullushëm. Falimderit shumë. Më duhet për shëndes e të ura i shëndet ty edhe stafi tuj edhe ti për shëndes gjithë shqiptarët ku do që janë. Pytja e jote është shumë e vend. Sepse se dhe mos në kohën e sodit, për kohën e sodit, fjala shë e i rridh nga gjuha arabe, dervish rridh nga persishtja e vjetër. Për marë deri të posti i shehut, du të me qenë shumë i devatshëm, i përkushtu në rrugën
e të madhit Zot të Allahit Gjeleshanuhu, edhe të Muhammed Mustafa sa dhe Shahit Merdan, edhe 12 imamve. Djali me ardhë në post, nëse nuk është në rrugën e Zotit, e s'ka respekt për Zotin, për babën, edhe për familjen, edhe për popullin, atëherë devijim total. Devijim total. Nuk vjen konsiderim që të vjen post. Është rrepsisht e ndalume. Rrepsisht është e ndalume. Shekujtim, ju jeni agent për 12 tarikoteve në gjithë Evropën. Në gjithë Evropën. Mas pores, po të falënderoj. Faleminderit shumë. Një mirë. Allahu ju nëroft. Bismillahirrahmanirrahim. Unë jam shekujtim popaj. I profesoj të 12 tarikotet. Po jam agent i për këtë Evropën. Këtë autorizim e kom prej Sejt Navari, është i Bagdatit, i Irakut. Edhe ai fitoi besim të më dënë këtë përgjësi që e kom. Do më thonë ti agent për 12 tarikotet. 12 tarikotet. Kur i flasmi për tarikotet në Kosovë, unë dhe ishta mundon edhe pak të bashkia tarikotet, sepse ju nuk ketë prezent kur bisedua me Shetu Gajinin. Pse ju dashka juve me bo një bashkësin veti tarikotet, kur ju për e quni vetën musliman? Realisht, për me pas një bashkësi tjetër, du të më konë fej tjetër, ndërsa ju e një fej islame. Na nuk i përkrahëm bashkësin tarikotet, stak për lalatim. Ata pak, ndoshtë unë mendoj, e kënë deviju pak, se unë i kom folja dhe me hoxalarë, me shëllirë tjerë, besa dhe disa që janë aty, nuk janë që i përkrahin bashkësin e tarikate, aty vesh kanë herë si viktim, ty mundu me kanë 2-3 vetë mendimit aty, po Allahu i faltë, se ne jemi islam, ne jemi suni, asë nuk jemi prej bashkësi tarikate, ku pëtë adi, se kjo është sekt, po në është ta mundu me ndoj mas e kënë bune i gabim, se kjo nuk guzon me ndodhë fej islam, se ne jene musliman, na jemi bashkësi islame, nuk jemi nevoj me hap, me bo sekte, se mundu stak fërlam me deviju edhe me darësi masanët, me deviju këtë pifejes, stak fërlam një adhem. Neve nga mjafton islam, neve nga mjafton Rasulullahi, neve nga mjafton, ne më rëndësi është ti falem që nga kalan obligim Allahu, Rasulullahi, ti përkushtohë më shumë Kuranit, jo të ndahëm sekte, jo e shi, jo këshi. Se na nuk erdhëm prej hane, dhe jem gjallë si të gjithë njërzime. Për kur jemi të tarikotët e juve, dhe me thonë, si cili prej tarikotëve kish ka një veqëri. Për shumë tarikotë i halveti, veqëri i kish izolimin. Tarikotë i halveti, për është një për tarikotëve tjera, emrin e ka marrë, jo nga themelusi, nga Mirshidi, po ka marrë nga veprat, nga urni i Havletit. Havlet në kupton izolim. Izolim, po. Veqim i botës jashtme, që është një periudhë deri në 40 ditë, 40 ditë, aty bëhet ibadeti, lutjet, përkujtimet të Allahut Gjeleshanuhu. Ndërsa tarikotet tjera, Shebedri, e kanë marrë emrin nga ndigjo, ai që e ka kriju. Ndigjo, Sadri, 8 tarikotet në Kosovë, mistiket e vjetër, dervishet e vjetër, qysën nga lufta e Kerbelas, kanë mërrin e Balkan edhe një shtri në barë në trojet shqiptare, si që e dim na ka dhe Bektashin, edhe tarikotet tjetër në Shqipëri edhe në Kosovë. Para otomanëve kanë mërrin këtu dervishet. Mistiket e bektashizmit edhe 8 tarikateve, se 12 tarikatet nuk janë Kosovë, janë vetëm 8 tarikatet. Se libri kërë është shkruhe nga profesori Jashare, që pa kështë indjeri tani, unë e libri këmë pas, pa jasë i më kanë morë dhe tani nuk e di. 8 tarikatet në Balkan kanë mërrije para otomanëve këtu. Teqet kanë qenë me i tepe edhe shkolla të kombit.
Po, me ardhjën e otomanëve, ata i kanë prish shteqet tona, edhe i kanë marru si pas modelit otoman, që t'ju jetë tyne, sa ta erdhen si shpetimtar, po në apushtun tani. Tani otomanët në apushtun. Si nështë me keqare i kombin tim, ata i kanë pushtue. Por, mistiki edhe lufta për drejtësi i Haxhi Bektashit që kam rrinë në gjitha trojet shqiptare, sot që jemi krenar, sepse Bektashizmit i kanë takue sa dre edhe ata të lartit, ata të famshmit, ata dietart, penda artë shqiptaris, vlazrët frashri, po, në krye me Abdylin, Samion edhe Naimi. Kështu që popli ynë, ata në popullin ton e kanë gjetën, qerdhen, edhe e kanë përhap, edhe e kanë përqafu islamin. Lufta e drejtësis që e bënë Kerbela, jenë shprenda aty dervishët. Kanë mëri në përmjes Aziz, Turkis, Bulgarve, edhe në shtri, edhe në Evropën, Jugulindora dhe në Balkan. Para me ndoni, mi thonë dikuj që ka tyrbe edhe në Budapest, dikush nuk e din, po jetë që në është egziston, aty Sari Saltek, Bektashizmit, ka në Korfuz, janë të Bektashizmit, që gjdo kun sot jenë mistikët, cilt na e kemi përshafohë. Po tarikati, mistizmi i tarikatit Kadri, që i rrjedhë nga Pir Abdul Kadr Gelani, që i rrjedhë nga gjaku i pengamirit, ale i selam toni, edhe shajit mërdar në 12 imamve, që ne sa të bëmë për zmetin, kam rrinjë edhe në Kosovë, edhe e kemi përqafu, edhe e kemi morën, edhe e rrujmë deri në ditën e kiametit, edhe bëmë për zmet. Populli shqiptar, populli im shqiptar, i poshtun njëherën nga Romakët, nga Bizantinët, nga Otomanët, edhe nga Slavët, edhe nga Munizmi, sa me devot shmeri e ka rujt këtë mistizë. Ja, halo, qëndrojmë gjitha teqet, gjitha tyrbet, sepse sa drejnë për tyrbet digjet në ori. Kur thujt, mundësh më pyetën, shka dhe më dhënë shepe drejt, digjet nëri i drejtsis, i devot shmeris, ruhet. Edhe teqja, e kohi, ka kiblia, së kërë gjamia, një Koran kërime kemi, sa drejt. Unë dua, ti përshëndes gjithë klerikët shqiptar, hoxalarët, shelirët, dervishët, gjithë privrit, edhe katolikë, edhe evangelik, edhe protestant, gjitha ta që i flasin Shqip, jenë vlazrit ton. Edhe hoxha që i flet Shqip, edhe prifti që i flet Shqip, edhe shelia që i flasin Shqip, edhe që i lusin të madhin Zot Shqip, se neve në ka fali madhi Zot Shqiptar, sa dre. Bravo. Neve, absolutisht, në këtë tokë të bekume, e të lane me gjak, që 100 vjetë kërkojmë liri, e din sa të fillu për i fan nolit, e shumë hoxalar, e shumë shelir, që kanë ra për këtë tokë, e kanë qenë devot shumë edhe odë rëfys për kobin tonë shqiptar, për rrugën e drejt, se shumë mistik që kanë lëftue, se edhe Skënderbeu në Istanbul ju dha shpata e Bektashizmit. Bektashizmit, dhe më thonë, lufta e drejt e Bektashizmit. Pra ndaj, krye larti i ynë, i kombit ton, që i sot mburëm me Skënderbeun edhe me gjithë me burin ton që ushtrin prekaza dhe mjesharin, e gjithë tjerët që i ranë Adrian Krasnisin, në Glogjan, Luani, Shkëlzeni, e gjithë ata burat tjerë, Zahir Pajazitin Lapë, e gjithë ata burat tjerë, e gjithë djemëtan që ju bonë kurban tokë të tonë arbërore, na jemi krenar që e lusim të madhin Zotë Shqip në këtë tokë të bekune. Absolut deshtë. Deshta me kalu të kështë kujtim pupaj, kur jemi këtu të kë dëmët imamët ju dhe imam Aliju, shpesherë muslimanët sëni
thonë që për shembull na e duam Imam Aliun ndoshta edhe më shumë se ju, dhe ju nuk e dëni Ebu Bekrin, cilin vet pejgamberi alayhis salam e futi edhe i la kalifën, dhe dikun pas afërsisht 6 muaj edhe vet Imam Aliu e pranoi si kalife, bile djali i Imam Aliut e ka emrin Ebu Bekr. Pse ju nuk e pranoni Ebu Bekrin? Astaghfirullah, na pranojmë Ebu Bekrin. Na pranojmë edhe me shumë respekt lart. Të thashë një herë, nuk jem për shijave. Ata janë shok të Rasulullahit. Rasulullahi bëj fitoren me ata. Me Ebu Bekrin. Ebu Bekrin, Usmanin, Umerin, Hamza, shumë tjerë. Ti nuk qysh dush më kanë Ali, jem sëni, unë thashë edhe më parë. Qysh e pranu Ali, unë pa e pranu Ebu Bekrin, kur e la për nga mire. Ti devijosh këtë pifes, ti nuk i kërka heq. Dhe ma ta nuk pajtohëm, se është një gabim shumë fatale. Se u hap shumë, edhe një herë, u hap shumë shija. Si në Kosovë, në Shqipëri, ku bëda di. Edhe, pa i respektu Rasulullahin, Muhammed Mustafa, sallallahu alaihi wasallam, dhe shokët e ti, qysh, Eli Bejt. Pra ju nuk jeni kundra Ebu Bekrit? Jo, stak, fëllë, unë dhe e qmoni dhe dëni Ebu Bekrin, sikur Imam Aliun. Në hamdëllila një adhoroj dhe falem ndëroj, dhe luptëm pas të Allahu Gjeleshani hu. Dhe salavat një dërgoj profetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, që është i dërguni nuri Allahut, është pejgamber, vula pejgamber është Rasulullahi, dhe nuk kem frimari pa njurën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i dërgumi i Perëndis. Nuk jam ndakord me to keq kuptime. Por ka është e lirë që dhe me thonë ka sa dush, ka që nuk e pranoj, ka sa don, ka, po na nuk jem, unë flasë na më në temën, nuk a ka në pasin e tarikotëve të Kosovës që lirë që nuk i pranojnë, dhe me thonë a ka në pasin e tarikotëve të Kosovës që lirë që nuk i pranojnë Ebu Bekrin? Qure, ata në ka shumë, se shumica kanë qef pak ma ekstreme dalë para medjave, po ka shumë. Allah ju dhëzëft ata. Amen. Ata kurse kanë falimentu, kanë ndru sekten, vërsi të rekate, po qa bojnë. Ata kanë bu me një politik, që të stak fëlla një farë mënyre trektie, ose ku bëda di, ose ka një farë plani, ata shë, kjo themelim u bom, Maskovësha ka bim 2016, 2017, ata kanë bu si një grupë, po me mbyllë teshe tjera, ata vesh ata me egzistu, dhe që është jetë intereze private që i kam, po nuk i lejon Allahu mi arrit qëllimit ata që kërkojnë, se ashtu është. Po, Sheduk, dhe me thonë, kur jemi te tarikotet e jua, kjo e tarikotet, a është roja apo dega islamit? Është dega islamit. Pse pra s'po kopni për roja, po për dega, dega të qënë? Unë e tregova, e kuptimin ka njëjtë, shërjoti me tarikot, është një rrugë e ngjeshme, se cili ka synim me arrit hakikatin, të vërtetën që është e pa fund. Qëllimi është i njëjtë. Qëllimi është i njëjtë. A dormi pak edhe tek keq kuptimet që ju kanë bën juve, se unë e kum dëgju që ju e pini edhe rakijë, burë. Që është të kumni? Shë vedri? Sadri. Të thash një herë vlaj, të thash edhe një herë vlaj. Keq kuptimit. Unë është mirë me spjegu. Po të tregoj diçka. Kur flasim edhe e lusim Zotin Shqip, atëherë më të gjithë mund, kur nala edhe me shumë kolegë mi, edhe me Shelir dhe me Gjallar, edhe me Prift që i përshëndes shumë, alkoli na e dim që është indalun me Shiriat, me Koran, është indalun alkoli, është indalun, e kemi hek alkolin së drejt, e largum alkoli. Po, pse na nuk jemi bashk, neve nuk përna shpërndon alkoli, neve përna shpërndon gjelozia. Këtu është problemi në atërë, të kombi unë,
të klerik fetar. Gjeluzia është në pytje, i bëj pytje vetës. Pse gjeluz? Për shka gjeluzi? Kur ne jemi në rrugën e Ahli Bejtit, tarikati ma vonë, mas luftës Kerbelas, tarikati ka rrëdhën, në kohën e pengamberit, a lejse në mëskasen, tarikati. Katër halifet, Ebu Bekrin, Omerin, edhe Osmanin, edhe Alijem, radia Allah, manu, i pranojmë, sepse, kur i ka pranua Resulullahi, i dërgumi, edhe qelë si i pengamber lokit, pse unë nuk e pranoj. Absolutisht. E kuptonë? Prandaj, thamë edhe njëherë, alkoholin nuk e kanë pi, alkoholin e kanë qitën në Shqiptari për mik pritje. Nuk e kanë qitë për menet madhe. Në trevat shqiptare, alkoholin, bektashizmi e kanë qitën për në shpijat tona, në vatrat tona, e kanë qitën për mik pritje, për mes angis mikun, kur ka ardhë miku, sepse ju dini, nuk kemi pas nga gjone në sofer, me filxona i kanë prit miqt, i kanë sejgisen, me kafe, edhe një gotra ki, nuk do me thonë që ata jenë pi, edhe kanë dalë pidinit. Sa vetëm alkoholi nuk qetë pidinit, osa dre, qetë gjelozia, munafik loki. Po për edhe alkoholi është ndalume. E ndalume është, repsisht, po jenë ndalune edhe munafik loki. Absolutisht. Është i ndalumi, jenë ato gjona, pse mos me qenë të gjithë nga bashkë? Shtoj pytjen, sa të kemi kjenë përqom? Qysin nga romakët, edhe njerë mos të përme, në gjitha luftët, edhe lufta, tash e fundit, sa dre, 1400 pina i kanë mërojë. 20,000, thojnë, motra tona, nëna tona dhënune, e sa masakrat këtë fillojmë nga jasharët e deri atje në qysh, e në lumeniq, e në lubisht hasit, e në krushe, e në reçak që bon i buj në arenën ndërkomtare, edhe bon. Ne kemi qenë përqom. Pse në nuk kemi tash bashkë? Ne kemi luftu për me hek kufinin. Mësë më thonë, unë jem nga Kosova e ti nga Shqipëria, po jem nga Prizreni, unë e ti jem nga Vlora. Na bom luftën për atë punë. Tani pse nuk jemi bashkë? Por zizi këta kanë mendimin e vetë. She, Dugazini ka mendimin e vetë, She Kujtimi ka mendimin e vetë, unë ka mendimin tim. Na, unë duat të jam me vlazit e mi të shëriatit edhe tarikatit të jemi bashkë. Edhe nëse nuk di bre vla, mësaj, marë është, nuk është marë mësë me ditë, marë është mësë me mësu, sa drejtë. Marë është me koni për qëmë, marë është me folë unë për një shë, marë është me folë për një hoqë, marë me folë për një dervish ose për një haji. Unë jam për një gëzue, për një lavdu vlazit e mi, për një afru vlazit e mi, për një pi kafe me vlazit e mi. Se nëse një hoqë ose një shë, ma i devotëshëm, ma plak, ma dietar, unë marë mësim pja ti për në vla, unë mësaj pja ti. Kur gjënë të keqë në kampi vlajt tim, edhe nëse kom gabu, ne e dim shumë, vetëm i modhë i zotë, është i pa gabu shumë. Ne tjerë tonë gabojmë. Por, to më në shkallonë, o më në shkallue, ne gjithë jemi një, pse po më në shkallonë? Për shka po më në shkallonë? Unë piksoj studje, du t'i përshëndet bashkësin islame, edhe bashkësin e të rejkote. Do të filloj teqet, ndoshta i jes, disa teqet që i jes, që nuk i dia, po të fillue pe teqes pejs, nga teqja e she Sulimonit, nga teqja e she Kamberit, e në teqen e Junikit të she Gjaferi, e në gjitha teqen e mollën Gjakov, e teqen haqji she Shabanit, aty ku ku më dhonë betimin të she Asoni, e të haqji she Shabanit, e gjitha teqet tjera të sadive, edhe të kadrive, edhe të halvetive, edhe në Prizren, edhe të bektashive, edhe në has,
në Planej, edhe në Demjen, edhe në Lubisht, edhe në Lukinje. Mos të himë era, se ku shumë. Për jam, mos të jesë. Unë e jem të i darë bashkim, nuk po du gjelozi, po du me pas unitet, bashkim edhe i thras që natë jemi bashk. Po. Kur jemi tek, deshta me dole tek shekujtimi, tek këshkuptime që përdo një, po unë e kom dëgju që i kara, ose së përshemull, kur vinë mërgjimtarët prej Zvicrës apo Gjermanijës, i dërzojnë shejit kuletën edhe i thujnë berë sa dush, le sa dush. Sa ma shumë të marsh, qa që ma mirë për neve. A o është e vërtit, shekujtim? Qura, për mendimin tëmë kjo mas pojnë, nuk e pranaj, kjo është shumë turp. Po, nuk është edhe ju e vërtit. Pse? Ka kësi raste? Ka raste. Bësa, mas të lipë edhe kjerën. Zë... Ka raste kërë i dërzojnë kuletën shejit? Ka shumë. Unë kom ndigju. Edhe, po qësh i bënë ata milionet, i kalzëm? Qësh i hapen firme, dhe tha? Ndërmarje. Ka, shëllirët. Pse nuk i bënë unë milionet? Unë e kom teqen ala në blokat ku që e kom. Nuk i kom mundësit unë me bëhë si ata. Ata ashtë shumë kanë arrit me këto. Me mashtrime. Nuk e pranoj unë absolut këta. A fakte? Ka. Ka kësa njerëz analfabete që ja qojnë kjerën, ja qojnë kuletën, ja qojnë qka të të babashe, po? Qka të të babashe? Po, qka të të babashe? I puthin durën, babashe? E, vallaj, e thot, që kjerën, që kuletën, ata puna, ata shetito, besa, njerëz më të fuqishëm janë si shëllirët, misht të shëllirëve. Misht të shëllirëve. Po, misht të shëllirëve janë këtë milionera. Milionera. Milionera me paret e muridve. Unë nuk jam mbretër. Unë mendoj se një sheku të bën pare, shemo na, po thëmë babashe, inshallah jem në të rrugën e Rasulullahit, Allah në mundë sëftë, shej, një shej ndëgjeshëm, unë mendoj, nështë akum gabim, se i pagabun është vetëm Allah i gjeleshanë hu, dhe i dishëm a vetëm Allah i gjeleshanë hu, unë mendoj që e kanë gabim ato shëllirë në bledhë pare investo ku pëta di bizneset e veta hapë aty shehu duhet me mbledhë pare me bo si shambull Alil Kastrati shumë respekt halat zotë ja bo pëse nuk bojnë alë shëllirë të ashtu pëse nuk bojnë ndërtojnë shpia dhe kujtu se një... s'kanë me morë me veti po s'kanë me marë me veti se pa do në me bo alë shëshërinë e këtë milionera ajo është që ka shumë analfabet, unë ishë në po me dija timve që hapë një sëtë që mos ju shkom parja haram, se para jo të bëmë të nem sën ma kesh nuk ka. Kër jemi të keçkuptimet edhe të këtu që pëndullën dhe më honë që kanë thonë për shëllirë që ju nësën të pëjquni për vete keçkuptime, unë e kom një shumë të deshta me kalu pak edhe me një temë ma relaksu se për babashe kom një shumë sene, për shamull kër të martuhet njëri sefte e qënë gruën të babashe. Edhe thujnë që për shembull peqojmë gruën të babashe se në shpitin e asaj gruës ka hi zuti edhe vetëm babashe ka drejt më taku me atër nuk o fajt të shej ku ki fajt të këta njështë ku kanë aloj një ranta por koroste që ka mundësi mi dërgu gruën të shej që këto ndodhen pak edhe të alkoholi se ku pandehen pihupin këtë reqat se nuk mund është më ka një e vetor ti kur e pin alkoholin lejnë kuran që shkjun po shkjun edhe në Bibël që është haram alkoholi që shkjë të njëhet fej janë vetar po vishë a kokë si roste dhe më honë këna dëgju janë gjithandena për popër njëtë mundet më ndodhë shmas ka mundë si të individ e kur i shkujtimi fori për individ ka për shemull që ndodhë rast që e fole mi hapë kuletën unë e shtarë voni këmë dëgju për një dërvishit në Gjakov një rast të një mërshydit një shehut tha e pa një djallë të rinjë një mirit në zantit dhe vaqëm u hapsu e arriti gradin për dërvish pas një kohës e pa shejit në vëqme që duhet dhe përshe tha ja dha tha urdi përshe në kalimin e kohës këj djallë i ri për një për tjerve shëllir që është një par diplome një par i gjazet nami i thujmë na e thot unë se thas në alo edhe shkon të shejive thot baba shë thot në kivesh përshe tha po tha po i gjazetis ma ke dhonë diplomen urdin thot po një ka të pres ty thot qka mu thot më nga pru thot një diplom
zanatit, më kvalifiku për një zanat, më marputi mu diplomen për të arshej I gjazetin. Thot, shapon vin mu diploma, thot, e qështë mi majti vetën, me shka dëmur shi familjen. Ne po flasim për individ që ka raset që ndodhin, po në shumicën e rasteve. Po kësi raste për shembull, a ke dëgjuar ti shehu duka gjën që për shembull që ngruan të shehu? Janë gjithandej na për popull. Fjalë ndoshta të portaleve, populli thjesht, po jo. Nuk besoj që ka kësi. Shebedria pak më I nervozu. Shebedri, jo, ke dëgjuar kësi raste? Sa drej. Po. Morali, akhlaki është rënë parë. Po, thash edhe një herë. Mhm. Kjo propagandë. Mhm. Shumë e rrezikshme. Në shoqërinë tonë. Mhm. Në Kosovën e vogël, në Kosovën e madhe ton, kjo propagandë vjen shumë keq. Se një gjë e tillë mund të më ndodhë një shehut, mund të më ndodhë një hoxhës, mund të më ndodhë një haxhis ose një dervishi. Absolut. Po të betona, piktuit, betona në të madhin Zot, që kur, kur këto gjëna nuk kanë ndodhë në ato teqe që unë I di që janë hanedon edhe në ta burra që kanë bon që kanë dhon prova në ta vekil që sot janë ato vende shumë të shenjta që kemi shumë respekt që janë bon që janë pajtu edhe gjasjen për ato tjeqe në për ato nuk kanë ndodh kur ato gjona brutale kjo një propagandë shumë e keqe që vjen keq që ju thëm vlazëve ton ku do në Kosovë që kjo nuk është e vërtet vallahin edhe bilahin nuk është e vërtet kjo sa drej betham si vëllajt kur kjo nuk kanë ndodhen mundet mi ndodhen një hoqës, një dervishit, një shejt mundet mi ndodhen, mundet mi ndodhen po këton, kur nuk kanë ndodhen jo. Për qysh bre burë për mërë ki peqaj që I nusën të shejit qysh bre sa drejnë më logikën për në kush bre vërtet bre vallajnë bre kjo punë bre kjo një përbagon shumë e keqe bre për jo bre vlazen se pa din mre vlazen që dhe na shëllet jemi familjar kemi familje kemi motra kemi kra kemi nana familje të shëllet kanë qenë familje shumë të mdoja kur këto gjonë mundën me ndohë tragedit o vlazen së kur që ndodhin Po gjithandaj ndodhin tragjedit, absolutisht. Tragjedit që ndodhin, mundën me ndodhë zotë. Këtë botë ndodhin tragjedit. Këtë botë. Amo, kur bërë kjo propagon, shumë e keqe që kur nuk kanë ndodhë bërë sa të rivalohin. Të thamë nga zemra dhe shpirti që kur, adin qëfar burra, qëfar shërirë e të rrugës të tarikatit ka pasan, një devot shumë. Njerëz që kanë qitë balin sezde, që kanë bon zikër, që kam shumë respekt të e për ato vendet shenjta. Jo, bre, sa drejtë. Bravo. Sigurisht, mund nga jeni se kemi edhe shumë keqkuptime që janë, po kësha shku me blog marketingot por edhe kështë shku me pjesën e dytë të emisionit edhe ka dhe disa keqkuptime tjera që këna mishtilu sonte. Marketing të jemi pas pak. Të parë të marketingut bashkë me këta musafir të nderuar ju falenderoj shumë që keni gjithë ku sonte me qenë pjesëmarrës Beleshe Bedria ka orë për hegemonijës ekstra falenderoj dora të kitje për musafirët tonë sonte sigurisht du më nëllë pak të sheku I tim vizosht edhe majri ishmi të keçkuptimet mështu ishmi bashkë publikut ka edhe keçkuptime tjera për shambull thujnë që shëllirët e kanë kur të bëjnë dhikër apo ziqër e kanë një fejës që e shkymin dritën edhe bojnë amoralitet dërmjet viti. Stak shvela, ladhe. Kjo është një gënjeshtë shumë e madhe. Dhe nuk ka mundësi kjo me ndodhë sa duko do. Që kanë se njërë pa gabim, po këto kjo është një nuk e prenej këto. Kjo është një gënjeshtër shumë e madhe. Për kundër azim, mund në dritat në I dhezin dritat. Po, a? Dhe me thonë, një me drita, qysh për me në një ndezmi dritat? Qo se bua tërë, du të një dhez dritin, një minal. Dhe me thonë, nuk koha si kesh këptimi qysh? Unë e fatalizuj deklarat, kush ka thonë, minister, kush ka tha, për kërsin të rrimës, tha, lahi ka dy vetë. Për në alasin ala ka dy vetë. Po këtojnë kesh këptime që mund një abdikush një fjallë dopt Ziqri bëhet në njërë matë njërë të mundshme Përmendja Allahot bëhet matë njërë të mundshme Ne pojnë zi që me bëhet sa kesh kuptime Logikisht nuk ka mundësi kjo me ndohë
Në më thonë në kohë nësë di, kur kohë nuk dudhin këtu? Ta nuk e kom dizhë, nuk e kom dizhë u. Me më falë. Nëse më lehot me falë, po, po, me bëmi ju plecue. Po. Me thamë edhe një herë. Po është pak ma i nërëvëzum, pe lo. Jo, po mas ja shpif, ta shë e kënë përkja ta atë grupin e qish LKPT ative. Po, po. Ta shë e kënë përkja ta, nështë ta nuk e kënë bo, nuk e bojnë edhe këtë zezë. A, kera me donë edhe aty, ma. Nuk e bojnë nështë ta këtë zezë, se valla, malkunin ata njërës. Po shë e përkja? Une, me shumë respekt, thamë për vlazit e mija dhe për motëve të tonë. Po qysh me qëfar logik, bre sa drejt? Se na esmon e para e fillojmë, me esmon e, pre, e fillojmë, la ilahi illallah ka fjalë më të bukur në këtë botë, se la ilahi illallah Muhammed Rasulullah. Edhe me ndodhë aty në ato gjana, thash edhe një herë, kanë mujtë me ndodhë më një vend, kanë mujtë me ndodhën që ka të ty farë njerëzi, kanë mujtë me ndodhë të një shehos, kanë mujtë me ndodhë një gjanë, e pa hishme edhe martën. Po kur në te qëtë tona pun unë kam bon zikër që i kam bon 55 vite e se që i bon me dit kur këto gjona nuk kanë ndodhë, nuk kanë ndodhë. Betohna bre në të madhe në zët, se vetëm një shpjet kam edhon betohna në të madhe në zët, në Koranin këni Muhammed Mustafa edhe në gjitha ato tjeqen në ato tyjeve që kur nuk kanë ndodhë aja punë bërë sa dhe bre betohna bre. Ju tham me plët kuptimin nga zemra dhe shpirti, kur o vllazët e mi shqiptar nuk kanë ndodhur në përtheqjet tona ato gjonas. Ajo një propagandë shumë e rrezikshme, ndoshta gjatë periudhës komunizmit, që na kanë përçuar e ja dini më kush kanë qenë komunizmit. Jo arbi zot, kur mos u kthefshin këtë tokë e u zhdukshin jo arbi se na kanë pas lodhën, na kanë pas tesh me kësi propagandë me kësi gjona. Nuk kanë ndodhur ato gjona, o sa drejt. Thash edhe njëherë, nësi ndodh me dresën i hoqës, nuk dhe më në gjithë në krejtë hoqëllartë, ose në tasi ndodh një haqis, me qumi për një të gjithë haqiljetë. Jo, marë vlazën, ka një është respektumë, kemi hoqëllartë shumë djetarë, kemi shumë alimë, që kam shumë respekt për ta. Mas më rami tash në zimë të hasit që jim takue me mola gjevatin, me basen gjevatë, kemi shkëmby, jemi knaqë, edhe me i peshbin, mamat. U takum, në takimet e Zeqovit. Jo, për vëllaj jem hoq i mirë, edhe shumë hoqalar të jemës i cekim e emën. Jem disa që po folin, për vëllaj jem më vjen shumë kesh, ma ta vlozen kam qef, më uli me pi kafe ose mëna i studio e mi ju spjegu, mi thonë, o vëllaj jem më së më thuj bre, teqe të neqe se në kosht të neqe teqja e shumë borve e shumë e shumë. Kur jemi të kur jemi tek teqet deshta me dol pak edhe tek tyr me çebe drejt. Po. Për shembull, a është mi bosh shirk Allahut nëse ti për shembull i lutesh një varrit. Na ka ta shkojmë këtu tani. Sepse tek për shembull tek i vdekuri mo ai nuk ka çka më dhon ndaj teja, po kupton? Po nuk shkojmë për na mo lutën aty për sa. Absolutisht, s'po tham ty, po tham që kom para ose kur kanë shku tek varrin tyrbe dhe ju kanë lutur kanë sill varrit, ken sa ai ndihmon diçka. Çka mund të ndihmoj vdekurin? Ka boni respekt. Dijoni. Për zë respekt edhe lutja dalën. Në dëshatë, lutja edhe respekti të një vekil ose të një alim i qeshtës hynore, shukur në për tyrbe që digjet nori, pa. Që mos të i premeni me rëmë, por disa. Për adin për që po të thamë me shzemër dhe me shpirt, betohna, që mi abon vorin tyrbe adem jasharit, unë shkoj rezi qirë dhe shkoj e luti, modhi në zot, hemari modhi zot, që i kiqu këta njerëz edhe sot jemi të lirë. Shkoj e ka bon vorin tyrbe Ahmet Shtimjes, që sot i kënuat kajka. Aja din që në Shtimje ka tyrbe, Ahmet Shtimje ka tyrbe. Ha? Hoxha i ndërru, pse e ka? Mi e thonë rinis tonë, që njeri i devot që moshtë këtu, e shumë burve i kumni të i thonë edhe njerë që i thonë hej bërbos të bëndë, vorë i tyrbe, po shumë vekil, shumë bejt e gji, shumë vekil ka pas kjo tokë që i me devot shmerin e vetë ka shku edhe ka gjithë mil fat vallohin. Nuk i thamë unë që jam dikushi, po të thamë sa drejë
me ndihmën e të madhit Zot, me lutjet nga zemra edhe shpirti, sot shumë fëmijë janë që nuk janë jetim në për Evropë, me lutjet të madhit Zot edhe me këshillët të madhit Zot edhe të baballarëve, sepse na në hasë kemi një shprehje kështu: pasha Zotin, pasha bukën e baballart, ne e falim gjakin zëtre. Kjo është me këshillët e mi, parmi 200 fëmijë janë në Evropë, sot janë me nonën edhe me babën, që jam shumë krenar që këmë këtë punë. Po më falni gjë, po. Nuk kum dashur me thon këton këtu në studio, bravo, sepse ja, nuk jam meriton dora të rritë, bravo. Sot janë me nonën, sot janë me nonën e me babë, e sot jetojnë, janë rritë disa dhe janë marrë. Ju lutna me ndihmën e Zotit e me këshillin e aty në burrëve që janë për ato tyrve, me shyditem që im kam mësu, kështu duhet me vepruar. Edhe shumë hoxhallar që më kanë mësuar, shebedri kështu duhet me veprua, edhe për hoxhallar ka mësuar. Edhe mësoj hala. Edhe duhet mësoj deri të vdes. Po, sa ka thoni modhi sa? Vetëm ashtu në këtë rast. Po, she dukazini dështi më thon diçka? Te tyrbet, te mezarët apo te vurat e ngritura ku burr, lejohet lutje që Allahi ta ketë mëshirën e tij këtë vdekur. Jo të ndihmoj. Jo, ndihmë kërkohet vetëm nga Allahu xhelal xhelali. Po, nga Allahu. Po kërkojmë mëshirë, ja Allah. Kim në shirën tonë, pale gjinat. Por, shpesherë thujnë që Shelirë të ju e thatë edhe baherët, po për i këthemi prapë, thujnë që, disa o gjëllorë, thujnë që pse Shelirë për shama dhe zonë vetin të pagabushëm, kur i pagabushëm është vetëm Zoti. E zonë vetën për shama që janë të shejtuar, e zonë vetën që janë bi pupullin, kur ata realisht janë vetë pupulli. A kokë si Shelirë për shama që e zonë vetin zët, pagabushëm? Qëre. Tu pa të lidhë mune. Se nuk e mbroj kërkon edhe ju mbetu kër e ku marra manetin se idit për gjokit për nga merit une e kom sensilin tem unë jam i lidhën sensilit të rusulloloj 37 të për nga merit bes mas mbrezi i 37 jam i lidhën edhe ju mbetu aty vesh drejtën këmë e fol as për vetë vetën s'ko me mbroj nuk e mbroj kërkoj falje që se jam gabimqar. Unë jam hasë shumë që ku janë mbëllë dërvisht, shej ka thënë unë jam Zoti këtu dhe unë kam jeshu në gjenet. Edhe përshta unë jam largu pjasë ajteqe. Ka posë si rrasë? Po, shumë e sakta. Ka thënë unë kam jeshu në gjenet dhe rëbert janë që kinë kanë me mpru të unë. Jo. Ato nuk e pranaj. Aja ka ndodhë në Prizren të Abidini, në teqet ati. Ato nuk këm pranu unë dhe jom largu për e asaj teqë. Dhe shumë gabime se s'ka nevoj me folë mes medjave, kurse shirkë e kënë te kalu disa, kretë jo, a më shirkë e një. Dhe shien dë shumë e praktikojnë, po Allah ju dhe Zotë, besoj që e kënë gabim ata, ju besoj po është gabim më falë, adhurimet të tyrbet nuk është edhe bashkuq se pa pojtojnë disa milionera më marrë me njerëz hajtin që dhe në tyrbe lejën e i parë dhe hec dhe se merë ujën prej vorët o pa blok pa e fry kuranin që në kalan Allahu gjeleshanu hu ju bofsha kurbanu Allahu pa e knus surët e kuranit qështë do me të shëru të i dekni ose uj i vorët be falimëndërimi adhërimi të akon post Allahu gjeleshane hu na edhe të tyrbe du të më klasifiku pak qështë unë një shumë që kënë pi alkohol edhe shkon e shtin aty në tyrbe e thërën një shku but a i ka vdek më alkohol më bark nuk e pranoj asta. Unë nuk e pranaj, unë si shëgujtimi nuk e pranaj. Tu ka shirkë, sa dush, këtë dalin mes medjeve, unë selam alikum, bohëm, po, këtë mbyllën teqet, që jenë vesh me mërëjt e vetë, vesh kërë me thanë Azitalia, dhe din që thonë, hajdi imam Hysenin bohën me një fara hengen, darsmave, imam Hysenin Kerbela dhe pinë rakijën. Ej,
përmeni imam Hysenin Kerbela, ti duhet me vajtu. Ta pa thonë shia, po këtë poli, ku këtë Alia, okej. Po Hazret Alia? Hazret Alia, po kanë pes vakli. Pse s'pa falisht ti si Hazret Alia? Imam Hysenin Kerbela, dy rekat në afilet, të i fali, e me tënë. Pas dhe piran, këtë jenë kanë pes vakli, se kënë përdora asë alkoholin, e kënë hujtë moralin. Qëfar shëllirë janë sëtë? Se shëllirët pojtonë me najtë me uniformë, rrinë me shorce, se pjo vjenë zetë. Ndjekin me shëqëri plajët. Kjo, kërkoj, shumë është një gabim të ndodhë, që janë të qmenë njërzimi, që janë të bo këta përthojnë. Kështu është të dhëhetë? Ta kokën bini jërë, në stokë shëllalja dhe, kjo është një gabim shumë fatal. Të kenë kujdes të uniforma, shëllirët, ju mi rëgullu frizurët e medal, mi ndru kjerat, po se ka shumë mërid, ka shumë njerëz në Kosovë që ka nevoj me shku më një ndimu me strehim, dhe një munget që është shumë e madhe në Kosovë, që është problemi ma kryesori, që duhet me dit, problemi është njerëzimi ka nevoj për shërim të siri që janë të përdorë në Kosovë. Pse nuk unë me atë mundësit Allah që me kali unë edhe fri tu është të ndodhë një krim. Po ka shumë raste për shembull kur thujnë shekujtim që për shembull ta miridat apo nxënësit e shiut përveç në shiut në dha me fjet, babasheja bën me fjet haj flenje 15 minuta, babasheja bën me hongër buk hapak ta shqysh babasheja për shembull mu vetë për tyje. A është në regullë kja? Qëre? Qështë të komni june? Gjitha ndejna për pupën? Nuk e këta... Kini, kini dhe gjuk, kini është poplit. Me fjetë, vala... Vala është të dhe. Atër, une klena për të fjallin e por, që një të lidzojnë ma shumë, një të mësojnë ma shumë, se dërshëta më ndërlidhë në një surë, kuranore, ahlak. Është e 96 me rënditje që thotë Allah i lezo në emrin e Zotit ton që krijoi gjithçka. Në arabisht thotë ikre, që këmë kuptim tjetër lezo, studio, ulumto. E me fjalë kota është shumë gabim. Po a kena me kur jemi tek dhikri apo zikri e përmendën shumë herë, a pe praktikojmë pak në pjesë dytë, shet duka gjen. Apo në është atë të nëshkim dritat? Ha, dritat. A, me drita kolë? Drita kolë, ma mirë. Me drita kolë, a? Dhikër, në përdori me në fjarë popullore ziqër, është përmendje u lojtë, lutje. Në arabisht është salah, hajarën salah, e janë namaz. Pas namazit, lejohen edhe lutje tjera. Në misticizm, apo në sufizm, bëhet edhe përmendje u lojtë e njërë grupurë, kur gjithë në njërën e vetë, të rekatët e kanë rëqonin e vetë, e lusin Allah në madhëruar në format matë bukra, matë pasërta, ashtu si që donë edhe islami në qeni regull dhe i pasër. A mujnë da me praktiku pak një demonstrat vogën në pjesë dytë? Aja është punë ekipore që duhet me pasë dhe rrejtë. Pa një pak me sa me po? E mujnë mi improvizu një pjesë vogël, si duket. Me improvizu, po. Po, si duket. Ok. Kishmi shku me blëk dytë marketingu dhe ishmi këty në pjesën e tretë të emisionit dhe ishmi bo pak një improvizim të vogël. Marketing këtemi pas. Jemi këty për blëkë të dytë marketingu të bashkë me këta musafirë të nderuar që i kemi sonte. Falemderit që keni gjithë ku. Sonte pra së bashku dhe ta praktikoj një pjesë shkurt prej dhikrit apo zikri. Ha? Po, me qenë se te që t'jën të hapëra, për këdo që më donë me marë pjesë një parë ritualin e zikri. Me drita kolë. Me drita vezën. Po. Thonë të për hirë t'juin, edhe për hirë të reshikuzve, ne për improvizojmë një pjesë si duket ritualin. Pa mërida. Si duket pjesa e zikri. Ok, hajde. Pa me hibet. Audhe billahi minash shejtani rajim, bismillahi rrahmani rrahim. Allah man hu
La ilahe illallah. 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 Shumë për këtë ta quim kështu improvizim të zitrit, ha? Përmendje, lutje të Allahut dhe gjelarit. Ishmi këtu i prapë, ashtu si shishme, edhe këshmi spiku pjesën e fundit të emisionit se si bën lutje dhe si kaluhet edhe në stres. Faleminderit shumë për atë improvizim, edhe pse ishmi në kushte ju të mira, po e prezentum një pjesë të vogël se si bëhet zisri. Dhe me thonë nuk është e vërtit që bëhet me drita shkym, nuk jo, është. Kom të gjush për shherë që thujnë kur të bëhë dhikër zicër, kur kalon njëri unë e ekstaz, dhe me thonë kom mësit edhe me shpu vetën, nuk një dhimbje, ose të gjënë paraftyrimet ndryshme. Kjo është kretë diçka tjetër, Sadre. Po? Ne si që dimë në frontë shkojnë borët. Absolutisht. Sigur ata djemë që kanë shkuat jenë në Koshore, në Pashtrik, në Prekaz, në Gryt, Lapushnikit, në Mitrovice, në Vushtrik, ku do djemë tonë, atjet në Landovis, të herë, Sinanit, me gjithë ata burrat atje, shumë burrat atje, mështja, Adrian Krasnici, në Gjani jetër. Një dit e shejt, dhete në dit, të mujtë Muharrem, që i kanë ndodhen një mrekulli, kanë ndodhë lufta për drejtësi, edhe ku e ka qitë gjokin Shah Imam Hyseni Alehi Selam, njipi i pejgamberit ty dritë të synëve të Resulullahit, djemë të Fatimet të Zyras, edhe të betë të Shahit Merdan, të madhit Ali të Shahit Merdan, ne e përkujtojmë atë ditë luftën në Kerbelas, nuk është aty asë mrekulli, asë qeramet,
askur gjë tjetër vëllai jem, vetëm therim për me kujtu ditën edhe dhimbten e shahidëve të ehli betit, të familjes ehli betit, të dritët synit, të dy dritave të synit të synve të Resulullahit Muhammed Mustafas. Dritët e dy synve të Muhammed Mustafas kanë qenë Shah Imam Hasani dhe Imam Hyseni. Edhe aty ka marru Imam Llaki. Aty në qitë gjaki për drejtësi, edhe aty ka marru Imam Llaki. Na atë ditë për asi gjën tjetër, del një djali i ri, një qit nuk tutët, nuk frigohet, edhe e therë pa dosa dhe qëtë onë e monë qëtë zarfin edhe rrëdhë gjak, edhe kujtojmë ditën dhe shkon që i ta këfshin, ka e i nalë të gjaki, ka e nuk i nalë të gjaki, ka ndohë dhe nuk i nalë të gjaki, ka ndohë dhe e kanë qurë dhe në shpital. Në sejire, po, shtojnë, po se ire, se. Jo bre valahin, jo bre pasha zotë. Dhe më thoni del gjak edhe i qelirë. Edhe i del gjak. Ka dhe që nuk i del gjak. Po se janë dhe pjesë që nuk del të gjaku. Po i pasha zotë në marë satëri. Nuk e kam një zarë ftasht, se tash që ti burit pi thamë që t'juni. Ma pas bon zikër vi që dhe pak. Ma pas bon ja i 107. Her la, la, he, la, la, vala masa drej. Nuk tutëna. Që t'u në zarëfin, e që këne istonë. A kena morë me veti? Pe ja din bërë burë. S'kena morë me veti sonda? Pe se kemi morë me veti, na e arë tjetër të thirëm, vishë nuk duhet më tra mundi atë. Jo, në po ta qeve bon studia. Ha? Po ta qeve? Po në studia ta shumë ki kemi. Se dhe ju më plak, bak i kom kalua ato gjonë. Ma është problemi na në Berlin e kemi prekta, e kemi bon zikrin dhe kanë ardhen edhe nga Mitrovica, edhe nga Prishtina, edhe nga Voshtria, edhe nga ona unë Kosovës, edhe e kanë po dhe kanë thonë, na kemi mendu ndryshe, edhe shumë shokët mi nga Lapi, edhe nga Gullapi, nga Prishtina kanë ardhen, shepetri na kemi mendu ndryshe, po kjo ko kanë ndrysh, na falim dhe jem, shumë tjesht i sot, ki kam shok, i kam miq, nuk do më thonë mik vetëm me të dhonë një vajzë, për djalin nëse më madhon një vajzë për djalin, po mikur më të ka e kam mik sa drin. Ja, absolutisht. Fjala mik është punë e madhe. Punë e madhe. Domor je mik nuk je al mik. Miku duhet më t'tregu të vërtetën. A ditë na therëm 10-ën e ditës Muhatemit, therëm për me qit pak gjak edhe me kujtue Imam Hysein. Imam Hysenin alayhis salam, që e dha shpirtin në luftën e Kerbelas për drejtësi nga Jeziti, nga hizbilit ata cilt i kanë masakrue, kanë ndodha aty vetëm qërë në bil, kanë ndodha aty luftën Srebrenicë, që kanë ndodha si masakra, e në masakët lufton që ne kanë vrathmin në Lefpasin, i Orbilalimin, që ashtu kanë ndodha. Asi qëra me tjë... Shkurtimisht, dhe shta mund tërlidhë, kur jemi këtu tek lufta e Qerbelas dhe Imam Hyseini, shpesher, o gjëllore, thëmë, po pse, dhe me thonë, ju e përkrani Imam Hyseini, pse e dani ka qëfart, ndërku që e kanë lonë vetë në luftën e Qerbelas. Kush kanë thirë atje, po ushtarë të që kanë thirë, Imam Hyseini. Një parti e jezitis, që s'kan lidhe me sunit, s'kan lidhe me hoxhallart, o sadri, e s'kan lidhe me ata, pa tje në përqami që lufta nuk nëllet, se të njerës atë e, se po vjen shumë kesh me folin, se unë Berlin i kumë po kush që në Arab, të tikin Arab. Unë vjen shumë kesh, se s'kan lidhe këta me hoxhallart, e s'kan me kitë punë, aty ka lidhe më një tragedi, o vlazën, aty ka lidhe më një tragedi, më një trati, e ka ditë shumë mirë Shah Imam Hyseini a.s. që aty ka më shku me ra shahit, sa ta nuk e kanë thirë, ata kanë thirë në fushën në Qerbelas, që ku shumë fusha që i kanë thirën, që i kanë bon beteja, që i kanë shku kanë ra djemë të tanë, që ku në koshari që i kanë ra djemë të tanë, edhe aty kanë doa kjo, për gjdo vit shkojmë edhe në prekaz, edhe në gjdo vend shkojmë edhe i vizitojmë një ku kanë ra dëshmuar të tanë. Nja kështu jemi në atat pasos e rrugës e Helibetit, Helibetit, diku që në Helibetit një rëpensë, ja. Muhamedi, Alia, Hasani, Hyseni dhe Fatime të Ezerat, ka e në pensë. Se jemi në punë në haqëllarë, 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 nuk du të më në punë në njërës. Pse më rëvlojnë janë, për shka? Absolutisht. Shërë se pyte, pse? Kur jemi tek dhikri apozitëri që e bom, të mëstimit mi bashkë dhe shë kujtimit dhe shë dugajinit, më kanë thonë që kur kalën në ekstaz njëri ju mund me komuniku me edhe me botën tjetër shpirtore, apo të të shes, Gjona? Ndi, Gjoni, tani. Qka mundi me po, shë dugajin? Mune, mu i me thonë, kjo është një praktikim, që e bom na, improvizim, kjo është përmendja Allahit.
përmendje u lloj, asgjë më tepër, adhurim ndaj u lloj. Po kur kalon në ekstaz, a mundi me po xhona? Se kur forma e adhurimit që bëhet në namaz, që janë për uljet, ruku, në sejdë, lejohet edhe përmendja u lloj edhe me lëvizje trupit. Për ekstaz, ka raste që ndodh, unë nuk kam pa, mos e ka ndodhur asnjëherë. Ka raste që ndodhin që shohin xhona? Nuk muj me bisedu për këtë temë, se nuk di. Nuk di. Shekuj tem? A ke dëgju të që shohin gjona kur kalojnë ekstazën kështu? Shiko. Shpirti është i lidhën çdo herë me Allahun xhaleshanu. Mhm. Shola ka aso shpirt bardh. Mhm. Që kontaktojnë. Po këto sene janë shpirtërore që nuk spjegohen mes medjave. Por a ka raste kur shohin gjona? Shiko. Nuk do me hinë këtë temë. Por a ke dëgju që ka raste? Ka raste. Kom dëgju që ka raste. Kur shohin shpirtat të vdekurve? Zakonisht unë kom pa më shumë. Shpirtat? Po. Jo, i stak shumë Allah. Po qka mund me pa njeriu kur futet në ekstaz? Qërë, mund me pa adhurimin e Allahut. Në dhikër mund është me pa adhurimin e Allahut. Se ti... Allah dhe thotë, bëni dhikër se të tjerët të thonjë është i shmendur. Në dhikër, mund të bëndodhë shpesh me ranë halim, ati në kuqit tjene ato ndjenet për Allahun që se bërën. Që se, pse edhe dhikër e ka një farë kulture, duhet më kanë pes vakli, nëse dush më kanë, duhet më kanë me avdes, duhet më kanë erisunet, sufizmin duhet më pasë. A ka mund si Allahu me t'i hapë erdhe? A ka mund si Allahu me t'i hapë erdhe? I hap. Pse as mund të Allahu me t'i hapë erdhe ti me pa një nur apo se dikon? Allahu është i plotfaqishëm. Allahu nëse thot bëhet. Allahu nëse don me ta shfaqë Rasulullahin, ta shfaq, se ti je të dhër Allahun, ti je të dhër Rasulullahin apo çta nëse jeti me lidhën e Rasulullahit, je lidhën me Allahun xhaleshanih. Komunsi, këto nuk është se elibet është rrugtim më i pastër që ekziston. Para se më kalu tek, më fal se për ndërpres, para se më kalu tek tema përfundi që na zgjidh temën e magjive se iret, deshta më nol te elibeti për vend shumë herë. Na këtu në emision para disa javëve kena pas një grua që thot janë përfaqësuese e Libetit dhe ka thonë që martesat e përkohshme apo martesa me kontratë janë lejuame. Ju me që lidhni në Elibet, a janë martesat e përkohshme të lejuame shebe drejt? Sa drejt. Edhe në herë për lidhje unë kam kulturën time shqiptare. Unë jam shqiptar. Edhe jam shumë i lumtur që kam lindur këtë tokë bekuar me shqiptar. Absolutisht. Sa drejt. Unë nuk jam as persian, as nuk jam arab, unë nuk jam aziatik, unë jam shqiptar. Shqyrë që zotit e kam një grua, ishalla e kam me ymer, e Amen. Kam thmin, edhe ishalla gjithë mbotrët shqiptare, janë me ymer, e zotit ju dha shnet, i avrujt thmin e kudo. Zoja Iqbale e ka mendimin e vetë. Ku ka shku i ka mësu Zoja Iqbale ato gjana, edhe derë në rrjetin social, mu vjen shumë keq. Se nuk du të flasë keq për ton, po ajo ma atë mendim, Zoja Iqbale e adin që është shqiptare, edhe adin që është në tokën shqiptare. Këtu nuk është Iran. Neve nuk jem shia, na nuk e kemi atë kultur. E adin më rasadri që nuk ka s'kër motrat tona shqiptare, s'ka gran bot, si nanat shqiptare, si motrat shqiptare. Për që është bërë burë, ty pas gruën në shpi, ty pas gruën e mje në shpi, të meqme, së për i kemi shëshyrë zonit, pse me prunë tjetën për vdo? Për shka mu martu unë për shtetë, për shtetë. Që është gruën me qëra, për shka mja hopë gojnë tjetit në rrugën e Libetit, aja ka folë si Iqbale, mës të folë aja për rrugën e Libetit. A nëse ka, Zoja Iqbale, nëse ka, nëj sek tjetër, në rrugët e Libetit tjetër ajo që e kanë mendim, kjo është gabim, mu vjen shumë keq, mu i bëj, ti rizojës i këbale.
Zoja Iqbale, ti motra jeme je në tokën shqiptare. Këtë na nuk jemi persian, nuk jemi iranian. Ne jemi shqiptar, o sadre, shkurtat e shqip. Nuk kanë faj shumë hoxhalar, edhe shumë haxhije, shumë shërir, që e kundështojmë Zojën Iqbale. Mu vjen shumë keq, që ajo është një grua e mesme, po nuk di pse ka deviju. A devijon ajo kastin, a i bën këto punë me kast, apo kona i rrje dhe tjetër që ajo është e paguna, o dishka, nuk i di për vlo. Pse me ndohë kjo në rritin social, më më thirë mu njerëzit, ku shonë këtë të kjo, po nuk e di për vlo, ku shonë është patat, gru, më qera, për ka ma torë për burë. Gru, së di marë, shketi thonë për burë, për. A i kare më bonë, e? E që ishme, sa drejt me ju lutëm, për. E kështë ndërlidh edhe me një pa? Surë kuranore, që është e 33-ta me numër ndorë, Ahzab, Argu 33, një pjesë thotë që o ju familje e pejgamberit, fjallë është për Ehibetin, o familje e pejgamberit, Allahu ka për qëllim që nga ju t'i largoj të gjitha pa pastërtit dhe t'ju pastroj plëtsisht. Ehibet, Allahu për thotë o familje e pejgamberit, ne jemi për kras Ehibetit, ne nuk jemi Ehibet, nuk e rrjedhim nga gjaki profetit, nga familje profetit, ne jemi për kras Ehibet. Të familjes e pejgamberit. Ata në pastrun plëtsisht. Shë kujtim, qëfar kime thonë ti për martesat e përkoshme? Astaghfirullah, kjo nuk është e vërtet, dhe nuk është e lejuar në fenë islamë, kjo është e tepërt. Nuk e pranoj këto. Absolut. Aja është një ata e pojnë një qah mota që i thirët. Po. Ata janë një grup personëve, shia, që janë njerëz, që janë njerëz paralibur, janë ata sheikët, janë ata gjonë që i bojnë ato, që i bojnë, vjen shumë ke që i bojnë ato pislasit që neve nuk në atakojnë, si kom, se nuk jam azjatik, më në otë. Edhe duhet të them të fjallin e madhe, të të madhit me ndësartë shqiptaris, na im frashit, nuk jam unë asë turk, asë ka orë, unë na jemi shqiptar, o vlo, na flasim shqip, ne kemi kulturën tonë. Në qikën në lagje që i rritë në meta e kam motër, o sa drejt, një vajtë që i rritë në meta une, edhe që sështë i gjakë i tim, ju më rritë meta e kam motër. Motër të shqiptarët cëllë i drejtojnë, në Shebedris, po një kështelë njënë, motër të mija, vallohin edhe pilohin, bre. Për që ishë më një motër të shqiptarë me një i këbalën, së më një mua, ose dikon të tonë, me marë, më shku me marë një grua, Mërma për folë filon hoza, për folë filon shej, për folë në trajme, se jetu i folë, i për më folë, ose më që më folë më një fjallë, me keqare me folë një fjallë, shka është, shka nuk i takon kompitim, shka si takon kulturës time shqiptare. Pa di shfar kulturë kemi marë sa drejtë. Kur troket të shqiptari, pa marë për asysh, del malësori aty, të thot, ha dhe bërë mi dhanë bukë. Kja përshkëshi me bon grua, aty me marë me qera. Ha? Jo, bre, sa drejt, ti jeti shumë mirë, se je moderator, edhe të adhuroj shumë. Faleminderit shumë. Pasha Zotën. Dar të kujtje për mësafirët tonë. Krejt për fund e këmplion temën e sejë. Shpesher edhe i akuzojnë shumë shelirë që thujnë ata shkujnë qesin falë në kafe, këshyrin falë ose bojnë sejire, ose shkujnë hajmalia. 23 për shumë thujnë e kanë të voglën 50 mohën. Që shpesher e për me një dhonë. Ja, ka, nuk është, ka nështë të shelirë, ka dhe të hoxalartë. Absolutisht. Unë do të them nuk pi ndoj. Ata janë të mallkum. Për Allahu. Do të them janë të ndaluara. Janë të ndaluara ato. Allahu i ka mallku së i bazë. Po ti thua pak më anët çe kujtimi që unë frin, çfarë formë e bën? Unë e fri me lehen e Allahut, tu me Kur'an. Me Kur'an, me ato që na ka lënë Allahu, me të frynë me ujë, ashtu. Jep ujin me vete. Kom, po, kom shumë fakte se ka shumë në Kosovë, po më shumë ka këm pas më shumë pun ka ona dibre si në Shqipëri, ka shumë cëllëmun me ndikimin e gjendve. Ku është ndikim të gjendve, nuk është vetë vetë ja fletë të gjendje ma ato që apo di ka. Unë gjdo herë shkoj ma jetin kursi me shambull me elham me e tjera po kam edhe ujnë zemzem që donë Allahu se nuk mundët më tërpranu ty duaja nëse ti nuk e praktikon Kuranin,
nëse ti nuk të praktikon namazin, e shumë kushtet e islamit që janë. Po alhamdulillah bi Allahut, nuk pa ka shumë, po mdimon Allahu. Bravo. Me, me uje po. Me atë. Shetu ka gjithë, ti qëfar furme, a qëtë falë ti? Jo, jo, jo. Shkru në e Malia, kështu ka 20 euro, a qëfar? Jo, jo. Kjo tema e sehireve. Po. Dëbaneve që thojnë. Po, dëbane. Mgjit. Kjo ka egzistu gjithmonë. Absolutisht, ka egzistu atë. Kone pekabere. Po. Se për to ka ardhe dhe ajet kuranor. Është surja Felek, e 103 majta, në Kuran, ku thot që, ku kërkon mbrojtjen nga Allahu, mbështetjen nga Allahu, thot të na ruaj nga fallxhorët, ata që fryjnë nyje. Dhe më thonë, ne kërkojmë mbrojtje për tyre. Ata e njerëz devijun. Është ndalume rrepsisht. Është ajet kuranor. Është ndalume edhe me qitë falla. Me qitë falla. Fallxhorët, po thot. Kërkojmë mbrojtjen ka fallxhorët të Allahu. Ka hin kategorinë e shirkut. Po, shirkut, absolutisht. Nuk falet ata që fryjnë nyje. Do më ngusë Shebedrin më herët e poshtë me kofë ndure u tuta thash, mos e duksyr fall. A kshirri fall jo Shebedrin. Sa drej, je djali i ri, që rëbërbas, shka për të thamë, Zoti për tri senë në kur mos dëmoft, falë që e duazin, Zoti mos dëmoft për doktor, Zoti mos dëmoft për advokat, dhe Zoti mos dëmoft për hajmali i kur. Bravo, sigurisht. Shumë të mirë ato, ishalla asë një omë. Por, me leximin e Kuranit edhe të Biblis edhe gjithë dietarëve që kanë shkruar gjëra të mrekullueshme, duhet me këshillu veten e me bën veten devotshëm për këshilla për dikush kur drejtohet. Çdo gjë shka nuk është pa bismillahirrahmanirrahim bjen poshtë. Çdo gjë shka është bismillahirrahmanirrahim, është e devotshme sa drejt. Nuk i qesun poshtë shkrimet cëllë ti kanë bërë djetart, shumë hoxhallar djetar, e shumë shëlir djetar, e shumë vekil që kanë dhënë prova, që kanë dhënë prova në qeshtën hynore edhe në rrugën e të madhit Zot me bismillahi rahman. Pra jo nuk shkruani Hemalia. Dëgjom. Thash edhe një herë. Çdo vllai im që e shkruan bismillahi rahman rahim, është e devotshme së drejtë. Po Zoti kur mos të bëft për shkrime edhe për ato tri gjona si thash. Larg sire bazve, larg njerëzve që i bëjnë punë të këqija, larg gjinaçarëve e larg falltorëve, cëllë. Sadri, po të thamë një herë, e adin të gjyna qarë, sa thmini e teme kanë lanë, që unë i kom të gjuhë. Tjeri sa ka pasi i kom thonë, më vëllaj e më prej zetë zotit, po o Sadri, po bash me ditën, që t'je që t'on të t'ly policia, më thamë jo në konshtu Sadria. Sa po qitë shanë dorë policis t'yja, thamë jo, stop, ta motra e me jo, për mos më shkatru familja. Po ja din bëshkallon më më shkatru familje. A për 50 euro më shkatru familje. Jo për 50 euro. Po për 5 milion euro më shkatru familje, bre. Më mbetë mija i tim, bre. Baba hoqët e baba shet, e baba haqit, e baba ata, baba ata në emër të Zotit. O vlazer, a e gare më po më shku më shkatru familje në uja. Për përfitimin tënë personale, po jo bre vla bre. Po kush do qoft? Kush do qoft? Po vla jem duhet mundal më këshillu. O vllajem mos e shkatro familjen, o motra ime mos e shkatro familjen. O vllajem mos, kjo është rruga e drejtë, kjo është rruga e madhit Zot, kjo është kultura jonë shqiptare, kështu e don kultura jonë shqiptare. Ktu mundalen, më thon. Leximin e Kuranit, leximin e dietarëve, e shumë dietarëve tanë shqiptar. Na nuk kemi nevojë me lexu Shakespeare-in te pas kadaren. O sa drejt. Na nuk kemi nevojë më shku me cita antenën në Turki ose në Arabi dikon tjetër me lutë Zotin. Na këtu lusim Zotin se neve këtu na ka falë i modhi Zot.
që këtu që i bom në zikrit. Në këtu, gjdo dhom e tokë shqiptare është e bekune nga veti madhi Zotë. Gjdo kund ku e qesëm balin në tokë. O në teqe, o në kish, o në gjami. Unë nuk e kam hiç problem që një në kish edhe në gjami që i bëj lutit. Fiqë as pak. As në kish, as në gjami, po se po, si të kaj fejtë islame. Por lutit edhe ritualin mund kam që me mushqit. Që të ngon ti, të ngon rinia, këto a kërkoj. Se të ka fali Zoti ma së Shqipër vlajem, janë përkëthimet. Hata se përpare s'kemi post tani, janë përkëthimet. Janë përkëthimet tani së drejt. Po. E? Pa e të nga besesh, doar të vinje sigurisht për këtë fjot. Dhe ishta me qëtë duka gjinjën, në qëfar furën dhe për shamull ti i frin uj, qëka thu për ujën dhe më hanë kur t'ja dhosh dikuj? Cila duvë? Për publikën sonte me po shet duke gjen. Për frymjet ujit po? Që është aktuale. Po, për shembull gutëstan. Çka i këndon ti? Po, këndon suet kuranore. Cila një pritje? Për shembull që folet ti për sehir, për magji. Po. Knohet feleki. Po. Që është një qytetërim ai ka 5 vargje. Po. Kur na mbështetëm Allahut dhe i lutim. A mund na me përmend sonte? Po. Aki diçka e smut. Jo, po. Vesh me përmend, por ose mundemi përmend vetëm me bismillah. Me bismillah, po. Me emër të Allahut, bamirësit, mëshiruesit, mëshirbërës. Allahu ta largoj pa të keqe, Allahu të shëroj. Se Allahu është shërues. Vetëm Allahu shëron. A thonin ai për shembull ai elhamdulillah ose diçka? Gjitha lutjet janë të mira. Çe kujtem ti çysh i praktikon? Ato janë sirra. Ato nuk kallëzohen, nuk praktikohen. Ato janë private, personale, që unë të thash se vetëm me Kur'an. Ato janë sire, dhe më thanë, mërmët Allahut, ato janë vesh një sen, ju betohëm që nuk praktikoj me tyrbe ose me ujna, ato vetëm me ujn zemzem, që e konë përgatitë me lutjet që më ka dhënë Allahu atë dioni, më ato shkoj. Kom fakte, kom argumente në telefon, që vetëm me Kur'an. Aty kom fakte, ku e kom telefonin këtu, ta shpalli vetëm të i privatisht, jo me kalzu në media, e njën vetë Kur'anin. Vetë Kur'anin e njën, se që fa surë e thamë. Për nuk du me thamë mes medjave. Ti e din Kur'anin, se do këdo, në i Fatiha, në i shambullë, dhe. Ta kalzaj, telefonin e kom këtu, këshore, e gjinën qysh i mës. Se kom ndigju prej disa mas të flas të ashkush, ju e gjinën s'do të me peti ato, a i të kuptu. Mun është vetë eshe se qysh e largoj e gjinën prej njeri. Vetëm ju me e gjinën. Se nëse ti punon me e gjinën, i të bëshirë edhe i malkun. Unë nuk punoj me gjin. Betohem për Allah, për gjithë njuve, nuk punoj me gjin. Unë tash praktikoj me namaz, e Kur'an, që muj me të argumentu se qysh shërohet njëri për e gjinët për pak, me një kotë shkurt. Me një lizim të Kur'anit. Me lizim Kur'anit. Atë shumë që kam, se, qëre, shiko, është një farë modesti tjetër për botës i rogut. Se është ta shumë një fisho dhe këtu në Kosovë që shë e bojnë, për nëse ti nuk je ki energjien besimin të Allah, ti vesh mund është një është qetsu pak e zhinën saj papi hinë aty. Ti shkruje Himalia që të adem, po kom shumë metoda ti argumentoj se jam vetëm me Kur'an. Vetëm me Kur'an, po. Vetëm me Kur'an. Po. I metëm vargjë publiku të dhe për qëtë dy vegla nuk i shpjegu shkurtimisht. Shë e duka gjenë? Qëka është ato? Ato janë një instrument që në gjuhën tonë teqe, është pjesë përbërse e teqës, zile, ose qëmpare. E këtja? Që japë një tingull të mirë në rritëm. Kjo thirët kudum. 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 Po.
Unë ju falenderoj shumë që keni gjithë kohën me qenë sonte pjesëmarrës. Allahu na rof. Nëse kishi pas dëshirë nga një mesazh për fond, shkurtimisht. Shumë shkurt. Një mesazh që kisha bërë unë një san të gjithë shelirëve, të gjithë hoxhallarëve, t'i heqim xhelozitë tona. Jo se ka jo hoxha, jo shehi, duhet me adhuru vetëm Allahun xhelashanehu, duhet të kthehem në namaz, duhet të mbledhem të bëhem të gjithë grusht, jo të bëhem sekte, jo të rekate, jo këto janë bedate që kanë më gjeku shumë dhe Allahu. Jo ai she është, jo so është, ani që se jitë ti she, ata thonë se është e fakt, realisht që thonë, unë jam bi njerën, unë odin, unë maltkoj, ose, se unë kom një fakt, a një sanë që se ma fali një minut. Unë kur jam e kom marrë këtë titull, shehut, atë shumë që e në që kundër shelirt një frabedini, i frizareni, sa që hala jame nuk gozon me ardhë me pa babën e vetë. Hala jame nuk gozon me ardhë me folë me vlavin e vetë. Kim pas rëzdekje, nuk e në gozu se abidini ka thënë mas shko, sepse unë të mësë, se përnojnë këta ka pak, e ko këpëta me ato metodet e veta, me kërsnime, e këmë thënë që ajë do të vdese, nuk shkon, në tarikot nuk shkon ashtu me gjelozi. Se ta e marrin në mbarsi tarikot, e se kush e në mbarsi tarikot janë shelir, kurse këta tjertë janë, jo. Nëse ti ku ke marrë, si këta thonë na jemi Zot, disa, për aty disa. Po e thamë. Te këtë jo. Se ka aty shumë burra të mirë, se kam shumë respekt për ata shelirë, se kam kontakt, po nuk guxojnë ata më shpall që kam me mu kontakt. Se bu me një, ai më një herë i parashton prej atë sigurisht betimin që e kanë bua ata. Po. Ai kupton. Po. Nuk është të shku se tariko, rruga Allahut nuk e ka kështu me xhelozi, me kërsnime, me... Po e thamë. Jo, ajo është, jo sështë. Oke, okay, hajtë kalzon e ti që aji, jip nga menti. A feja islame e thot, bëni përqamin vla me motër. Feja islame, na bëni këto nëzitje vla me motër, se një fshat nuk gudzon më në falj, se ka thonë, shehi, mas me falj. Po, pse e nuk pëmarum kushtet e Allahut? Pse nuk pëmarum që e kim urdhër, mëse pini alkoholin, falin e namazin, se nuk i marrëm këto afer zemën. Shepetri, shkurtimisht një mesaj se jemi minutat e fundit të emisionit. Edhe një herë, Sadri, duroj për emisionin. Falemderit shumë. Falemderit që ma ki bon ftesën. Ishola gjithë djemëve tonë, motrave tona, popullit tonë, të kemi unitet, të jemi bashkë, edhe partit tona, edhe klerik tonë fetar, që kemi shumë respekt, edhe diaspora jonë, që ata i falenderoj shumë, i uroj shumë shnet. Zoti, ku do që janë shqiptarët, i rujt, i udhasht shnet, edhe i përshëndes nga zemra dhe shpirti, ku do që janë, ti rujnë familjet e veta, ti rujnë fëmijën e vetë, të dinë shka janë të i punue, të shkojnë shkollë, të mësojnë, se tani shqiptarëve i ka orë dita për bashkim, për shkollim edhe për unitet. Ky është mesazhi im. Faleminderit shumë. Shet duka gjin? Pikëspari, faleminderit për ftesën. Mesazhi im është që e poli është Shëbedriu, ne jemi shqiptarë dhe pa atë dhe nuk ka fe. Bravo, sigurisht. Unë ju kisha faleminderit shumë, me neve sonte Shef duka gjenë shef, o falim diri shumë, da të gjithi sigurisht. Shef Bedri Osmanullaj edhe shef Kutim Pupa. Falim diri të publiku që son të i patëm në sal, falim diri të shikuzve tun, natër e mirë, ka qështë e për son të i shimi javën tjetër sigurisht.